sepse patjetër. Është dhe një orë atje dhe unë s'po bëj dot as 60 sekonda pas. Duat t'ju vë vetëm pak çështjen e deklarime, po me që më the për punën e çështjen e deklarime mos u lodh sepse të gjitha ato deklarime unë i nënshkruaj sot prap. Po, nuk ka ndryshuar asgjë. Dini ç'keni bërë në ligj, zoti Rama? Keni deklaruar sot e kam parë. Keni deklaruar që ndalohet importi mbetjeve jo të rrezikshme për qëllim mbrojtje ose asgjësimi dhe ndalohet importi mbetjeve të rrezikshme. Kuptohet? Flet për ligjin aktual, për ndalimin. Po, për ndalimin. Jo ligji i ri, ndalimi i mëparshëm. Mos i ngatro letrat, se këtë bën gjithmonë me mua, përgatitesh gjatë dhe pastaj ngatro ashtu. Ai është ligji i mëparshëm. Një minutë. Ky është ligji i mëparshëm me ndryshimet tuaja. Kështu që mos u ngatro. E dini se çfarë parashikon ligji i ri që keni bërë ju për ata që sjellin mbetje të rrezikshme? A e di çfarë shikon? 20 milion lekë gjob. Fërzi, ligji është ligj për fushën e caktuar. Ndërsa ata që sjellin mbetje të rrezikshme, përveç asaj gjobe që është administrative aty, kanë punë me kodin penal. Kështu që referoju kodin penal për trafikun e mbetjeve të rrezikshme sepse unë nuk po gjoba këtu është administrative. Sepse unë nuk mundet të shpjegoj gjithë teknikën legislative në këtë emision. Po kur ka kod penal, pse duhet futet gjoba 20 milion? Sepse kështu bëhet në të gjitha fushat dhe në të gjithë botën. Që ka edhe një gjobë që ai të shkoj, kur shkoj te gjykata të diskutoj me gjobën. Mos marrë dënimin tjetër. Nuk ka lidhje fare. Po fiksësh. Nuk ka asnjë lidhje, lutem, pa lidhje tani. Mos bëjmë edhe pa lidhje, vjen shumë keq. Edhe një herë është derë për të dalë në gjykatë zonë. Edhe një herë po të them që mos flasim broçkullat, lutem, sepse janë gjëra shumë serioze dhe broçkullat në këtë rast kanë më shumë se sa impaktin negativ e para, zoti Rama, e mbani mend përse keni ndaluar ligjin vitin 2011, pse jeni bashkuar shoqërisë civile? Unë përgjithsisht i mbaj mend gjërat që bëj dhe i mbaj mend dhe pse i bëj. E mbani mend që nuk keni pasur problem ligjin në vetvete, nuk keni pasur problem listën e gjelbërt të kryeministrit, por keni pasur problem deviancat ligjore, që do thotë Vasilika Ysi, faqja zyrtare e Partisë Socialiste. Zoti Rama, tani unë them. Në qoftë se do t'i referohemi. Ky ligj krijon mundësi të importojmë mbetjet që kanë ndikim negativ në mjedis, në jetën dhe shëndetin e njerëzve. Mafia e plerë